Letter size. Për masa e shkronjave. To change the size of your letters, first you must select what you want to change. Për të ndryshuar për masat e shkronjave tuaja, në fillim duhet të selektoni ato shkronja që dëshironi të ndryshoni. Go to the font size button at the top of the page. Shkoni tek butoni font size në krye të faqes. And click the down arrow. Dhe klikoni tek shigjeta drejtuar. I will change the font size number to 26. Do ndryshoj për masat e shkronjës në 26. Normally you want 11 or 12. Zakonisht ju doni të përdorni 11 ose 12 për masat e shkronjave. That's 12 right there. Këtë që shikoni është për masa 12.